takoheni ditën e sotme me mua, Tirona Lilin. Tani unë do rrotulloj këtë globin dhe do ndalem që këtu. Ah, kemi ndaluar pikërisht në Kemi ndaluar në Pescara, në Itali. Do shkojmë te Linda Ray. Linda Ray, një personazh shumë i komentuar në rrjetet sociale. Një personazh shumë i goditur në rrjetet sociale, një vajzë që në fakt me sensin e humorit të saj, me natyrën e saj, ka bërë publikun që ta duan. Kush është Linda Ray për ato që nuk e njohin? Linda Ray është një transgjinore. Do me thënë, dikur ka qenë një djalë, por me historinë që ajo ka rrëfyer nuk e ka ndjerë veten kur djalë dhe që në moshë të vogël ajo ka punuar me hormonet, ka punuar me veten dhe është shndërruar.